Financave Hekuran Murati ka mbajtur konferencën e fundvitit në cilën ka lavdëruar punën e ekzekutivit në të arriturat për vitin që po lëm pas. Në ditën e fundit të vitit, shefi i kuletës së shtetit Hekuran Murati tha se 2021-ta do të përmbyllet për herë të parë me rritje ekonomike dyshifrore. Ministri i Financave tha se këtë vit janë krijuar edhe 25.000 vende të reja të punës. Krahasuar me vitin 2020, shtator me shtator, figurojnë diku 25.000 vende pune më shumë, e prej këtyre 25.000 vende pune, mund të themi që 10.000 vende pune, pra të regjistruar në ATK, janë si rezultat direkt i masave 1.1, 1.2 dhe 1.3. Si pas ti, këtë vit që po e lëm pas, janë shënuar disa rekorde gjatë indikatorve ekonomik. Ky vit, pra do të shënoj rritjen më të madhe ekonomike që prej se ekzistojmë si shtetë, pra do tjetë për herë të parë rritja dyshifrore ekonomike. Murati u është përgjigjur edhe kritikave të gastronomëve për rikthimin e TVSH-s prej 18%. Në fakt është e kundërta, unë edhe kur kam qenë kryetari i Komisionit për Buxhet, pra në mandatin e kaluar, kam thënë që zbritja e TVSH-s në atë formë nuk është mënyra e duhur, sepse nuk do të rezultonte me zbritje çmimeve, e që pastaj zbritja çmimeve të rezultonte në konsum të shtuar. Si pas të parit të financave, shteti do t'u dalë në ndim bizneseve që edhe këtë vit kanë qenë të mbyllura, ndërsa për bizneset që kanë operuar, a i tha se nuk kanë pasur vështirësi dhe humbje, ma djeshtoj se në vitin 2021, gastronomia ka pasur 30% rritje të qarkullimit, krahasuar me vitin 2019.